Një numër i madh ftesash gjatë këtij fillim viti ka arritur nga Prokuroria Speciale në Hagë për ish-pjestarë të ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Madje ka nga ta që janë edhe ish-ushtarak nga Shqipëria e që do të intervistohen. Ftesat e fundit dhe intensifikimi punës së speciales gjatë këtij muaji për avokatët dhe njohësit e drejtësisë janë paralajmërim për akt akuzat të reja. Ani Amanet, fëmijët mi, se kojshi kemi drejkin, t'jemi gjithë në bashkë që Kosovat lutëzoj për pahoj. Saher fliste për kohën që shërbeju në UQK, e kishte të vështirë të përmbahej. Për këtë kohë, ish ushtaraku nga Shqipëria, Adem Shehu, do të përgjigjet para hetuesve të prokurorisë specializuar më 28 janar. Ftesë së fundin nga gjykata speciale, mori edhe Florim Tllokoqi e ish ushtarja ushtrisë qlirimtare të Kosovës, Sadete Doda. Rritje në numrit të ftesave në fillimin e vitit 2021, avokatët e licensuar nga gjykata speciale e shohin si paralajmërim për akt akuzat të reja. Por unë kam dronë dhe besoj, e do të kisha shpesu të mës tjetë aty që do të ngritin edhe akt akuzat të tjera, sepse gjitha e hetim që është bërë, gjitha ta persona që nëmonë pytje, kjo akt akuzë për gjithshme që i godet njëherë sa për njëherë liderët e ushtrisim të atë Kosovës, kjo do të qëkanë sa ma poshtë, do të specifikot edhe naturisht do të mund të ketë edhe arrestime tjera. Avokatit Tahir Recaj thotë se specialia mund të jetoj edhe ish pjestarët e UQK-s nga Shqipëria apo vendet e tjera të rajonit. Një numër relativisht i madh i shtetasve të Republikës Shqipërisë e kanë ndihmu luftën e UQK-s, kanë qenë pjestarët e luftës UQK-s, shumica prej tyre kanë fituar statusin e veteranëve dhe marrën edhe pensionin nga shteti i Kosovës. Prandaj, dhomat e specializuara kanë mandat që t'i hetojnë dhe t'i gjykojnë edhe rastet që pretendohet ose supozohet se kanë mund ndodhin edhe në pjesën e shtetit shqiptar. Se ka një rritje të numrit të ftesave, e konfirmojnë edhe nga organizata e veteranëve të luftës. Veteranët e ushtrisë qlirimtare të Kosovës mund të jetë cakt secili për të marrë ftesa qoftë si të akuzuar, qoftë si dëshmitar, sepse vetë krimi kësaj gjykate ne kemi thënë dhe vazhdojmë të përsërisim që është gjykatë politike e cila nuk do të sjellë drejtësi për qëllimin e ka politik. Deri më tani, llogariten qindra ish pjestar të UQK-s që janë ftuar për intervistim nga gjykata speciale, qoftë në cilësinë të dyshuarve apo dëshmitarve.